Së bashku në transmitim të drejtë për drejtë, pak më parë ju ndoqët live në News 24 vendimin e marë për prokurorin e apelit Tiranë Gentian Trenova nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit, i cili e shkarkoi atë nga detyra, i nuk e kaloi vettingun. Ky vendim sigurisht mund të apelohet. Pak më parë foli për gazetarët jashtë institucionit ku zhvillohen mbledhjet e Komisionit Pavarur të Kualifikimit. Avokati i ti, Klodiana Lala, e kanë ndjekur nga afër deklaratën e avokatit, dhe fillimisht do doja, Klodi, përshëndetje, të ndaleshim tek ajo që ka deklaroi avokati i Trenovës, më pas të flasim edhe për një protest që kam informacion është duke u zhvilluar jashtë institucionit ku mbahen mbledhjet e Komisionit Pavarur të Kualifikimit. Ola, përshëndetje. Atëherë, avokati Sajmir Lame e cilësoi të padrejtë dhe të ndikuar vendimin nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit, i cili vetëm pak minuta më parë vendosi të shkarkojë nga detyra Gentian Trenovën, prokurori apelit Tiranë dhe një herazi antari Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, i zgjedhur me short nga kuvendi. Në fakt, në seancën ndigjimore publike rezultoi se zoti Trenova kishte probleme me pasurinë e tij, ndonse bëi fjalë për një pasuri të jetë modeste, një apartament 50 metra katror i vler në vitin 2007 dhe ndërkohë si pas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, shkelja e kryer nga Trenova dhe fshehja e pasurisë sipas tyre ishte fakti që zoti Trenova kishte bërë dy deklarime, pra kishte paraqitur përpara komisionit dy deklarata notariale, në njërën shprehej që apartamenti ishte bler 19 milion lek të vjetra dhe në tjetrën 40.000 euro. Pikërisht për këtë arsye, komisioni kërkoi shpjegime të detajuara nga zoti Trenova, i cili në fakt u përpoq të justifikonte të si të liçme pasurinë e tij, ndërkaq që ishte përfaqësuesi i misionit ndërkombëtar të monitorimit, i cili në fakt replikoi shumë ashpër me zotin Trenova, duke i kërkuar atij që të pranonte njërën nga dy të këqija, të pranonte që ose kishte fshehur pasurinë ose kishte bërë deklarinë të rrem. Pra e vuri me shpatulla pas muri, nëse mund të përdorim këtë term, por zoti Trenova preferoi të largohej nga seanca digjimore publike në heshtje pa bërë asnjë koment për mediat, edhe pse në seancë digjimore publike ai tha se ka dërguar përpara komisionit të gjitha të dhënat dhe shpjegimet e tij të detajuara lidhur me pasurinë dhe sipas tij kjo pasuri është e liçme. Në fakt, Ola, ka një diskutim shumë të madhë në radhët e juristëve, sepse ligji parashikon që një gjykatës ose prokuror mund të nxirret jashtë radhëve të sistemit të drejtësisë, sikur se ndodhi në rastin e zotit Trenova, të paktën në shkallën e parë të vettingut, vetëm nëse nuk arrin të justifikoj dy fishin e pasurisë së liçme. Çka do thotë, në rastin e zotit Trenova bëhet fjalë për një shumë jo të konsiderueshme dhe sigurisht nuk është dyfishi i pasurisë së liçme që ai disponon. Megjithatë, avokati paralajmëroi ankimimin në kolegjin e posaçëm të apelimit dhe betet për të parë se çfarë do thotë shkalla e dytë e vettingut për zotin Trenova, por edhe për gjykatës e prokuror, të cilët deri më tani janë nxjerrë jashtë radhëve të sistemit dhe sigurisht nuk janë të pakt. Nisim këtu me Fatos Lulon, antari i gjykatës kushtetuese që tashmë është shkarkuar, Altina Gjogja gjithashtu gjukatëse kushtetuese, Besim Trezhnjeva, gjukatës i apelit të Durësit, apo edhe emrat tjerë si Besani Kasani, prokurore e apelit për krimet të rënda. Në këto momente që ne po flasim, janë disa përfaqësues të shoqërisë civile të cilët po protestojnë, është një protest që si pas tyre i drejtohet organeve të vettingut. Shoqëria civile pretendon se organet e vettingut po ecin me shumë ngadalësi, pra nuk po përmbushin pritshmëritë e publikut për të patur një vetting të shpejt për të gjithë njerëzit e korruptuar në sistemin e drejtësisë. Ndërkohë, për ta përmbyllur, vetëm pak minuta më vonë pritet që para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit të dal Ilir Toskaj, gjykatës i apelit Tiranë, ish antari i kolegjit zgjedhor dhe kandidat për në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Zoti Toska do të njihet së pari me rezultatet e hetimit administrativ të komisionit dhe më pas do t'jap të gjitha shpjegimet e tij. Pola. E qartë, faleminderit Klodi për rëndësitë që përsodhët në studio, ishte kolegeja Klodiana Lala. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, më pas do t'jeni në shoqërinë e Vilës 24, bashkë kërithehemi në transmitim të drejtë për drejtë në orën 11.